Sad dil. Reflekton mendon. Kusa është natyrshëm kap situatë kështu. Çfarë do të bëj ta transformoj? Nga shefi dhe gjithë. Unë thashë më fal, thashë më të, thashë më të dil fli jashtë moj. Edhe thashë të. Po këtu pra këtu. Po këtu nesër dhe nesër. Është Globus Travel. Kam kuptuar që njerëzit se Globus Spring Travel edhe futja. Gjermani. Ti kujdes, kujdes se Gjermania këtu është akoma. Po ja, vetë ta shohësh, ta shohësh. Do ta merr shëndetin për plaç. Do ta tregoj. Jo, jo, e ke shumë gabim. Dhe ti do të thash shëndet jo plaç. Mos e vrit mendje. Shëndet jo plaç. Do prej bilet dyshe. Do ket njerëz si puna jeme mbrapa sa do. Kam ndërmend të mi. Kujdes se zot. Po çfarë është kohë keqe, shijoj kohën kështu. Ndërmend. Ka fol për ty. Eksaktohet nga jashtë. Ti do më paguash avokat? Po të tregoj, se ti ke qenë ajo që je marrë me njerëzit. Dashkashem, sot shikoj këtë. Ti do më paguash avokatin? Do paguash avokatin. O ju varja pak se i mori me rënë. Ja çu me nisën. Varja pak mos i mori me rënë. Pritet shumë me limuzinë nisa. Kaç kisha? Ja nisë i nisën me shokut me limuzinë apo jo? Vëllai, kaç kisha? Mu nga kanë marrë ata. Të lutem më paguaj avokatin siç më ke premtuar, ti dhe nisa. Dhe limuzinën, po pyetja, çu me nisën se do ma çosh në mua. Me njerëzit të kanë. Ama të bëm me një gjë. Una jo, una ime. Shikoj më ta. Jo, më ka Oh, e ke fëndin se di, fix fare, fix fare e ke, e ke fix fare zemra, e ke fix fare e ke. Un do bëj timen, ti kush je që ma kujton, ti kush je, po e peson ti, e boni gjyqin ti. Ma bën gjyqin. Nuk e bën gjyqin unë. Nuk e bën gjyqin. Po çfarë dhim se ti? Por unë të tregova ty, ore ti e ke fiks fare, po pse më kujton mua? Pse më kujton mua gjyqin jashtë edhe njerëz jashtë? Për mua se jo marr me njerëz. Pse më kujton mua njerëz jashtë? Po bën presion. Situata. Mendon se po më bën presion. Situata nga jashtë, jo. S'ka dhënë presion. Ore e ke fiks fare po të. Tani për çfarë po e përdor? Për të më bërë presion. Zonja Celo. Ti the që unë jo marr me njerëz nga jashtë. E the? Jo, të thashë e marrë me patriotizmin dhe besimin fetar. Dhe nga jashtë, gjëra nga jashtë. Patriotizmin dhe besimin fetar. Dhe ti më the, meru me gjyqin që të pret jashtë, se i ke bërë aticunit këtë e këtë, ka dalë të emisioni e bla bla bla. Ore ti e ke fiks fare, por po të them dhe njerë. Po të them dhe njerë. Po ma përdorë për të bërë presion. Ka që kisha për ty? Kërkoj falje mamas time, o budal. O budal. Kërkoj falje mamas time. Budalache. Kërkoj falje mamas time. Sinonimi kujt është budall? I syve që të pëlcasin. Kuta ti? Hë? Karikem. A është e një karikem? Hapi vjetë më nëshë i ke hapti. Kiste dy? Kiste dy? Ima ka shena tema. Për shive të qa fityre ka? Trupa të rriti ke pas të kokë e krevatit me gjithë cigare. I kam pa vetë. E ka gjëtë, e ka gjëtë. Po, e mora të ndëtë cigaret nuk kam prejku. Koficienta të gëshmi janë grupë. E mora aparatin. Suki, suki, Roza! Po cigare s'kam prejku, për cigare shë qikë. Si dikuj në aparatin blu që mora e? Jo, i bje ka marrë dikushet, ka marrë dhe cigaret. Pse? Se unë cigaret nuk ti prejka, të mora aparatin. Se ato përdojnë nga të qita në shumë. E gjitha në këtu? Po. E mora, pastrova, edhe e pësheha. Një aparat ajta, se dhe mund të apëshesh, dhe t'jesht a mash aty. Unë du t'apëshe. Sepse... Kështë që... Unë edhe unë kur t'alash aparatin ishë...